Mirë pashë, që kështë. PTK-s nuk ju beqare as pas kësaj seance. Me gjitha të, me insistimin o opozites, u inisua një komision hetimor për të parë nëse privatizimi i ndërmarjes më profitabile në vend ishte okej. Por pozita nuk i dha emrat e vetë për të. Situata nuk ka shënuar për parim, pasi PDK ende nuk e ka ndarë mendjen nëse do tjetë pjesë e komisionit. Kështu të paktën ta të hënën shefi grupit parlamentar të kësaj partije, pas mbledhjes së kryesisë së kuvendit, ku u vendos që të enjtën me 17 tetor PDK të jetë prapë në rendite. Po të kishtë ndodhë projetizimi i këtia seti maheret, atër ku është kërku dhe mësti shpëngu, vlera e tine do të ishte ndoshta dy fishi i kësaj që është sëtë. Vetëvendosja ka shpjegim për rezitimin e PDK-s dhe pjesës tjetër të opozitës për të dërguar emrat e deputeteve në komisionin hetimor. Nëse refuzon që të jap emrat për antarët e tyre në këtë komision hetimor, atëherë kjo tregon që koalicioni qeverisës është interesuar që ta bllokojë punën me këtij komisioni. LDK është e bindur se procesi i shitjes së PDK-s duhet të ndalet. Sigurisht që jemi të interesuar me bloku, edhe mos me leju me ushit posta në këtë mënyrë sësi është tentuar. E për Ardian Gjini në AK-s, formimi i komisionit nuk lë vend për frikë. Sipas tij, deputetët duhet të thirrën në përgjegjësi shtetërore. Pavarësisht çka na pëlqen edhe çka nuk na pëlqen, duhet të respektohet ligji dhe cilëmi me përgjegjësi. Por për krejt këto shqetësime të opozitës, kryeparlamentari Jakup Krasniqi ka gjetur zgjidhje. Kushtetuta thotë qartë se katër deputet me nënshkrimjet e tyre formojnë komisione. Bile ligji për komisionin, për formimin e komisionit të timor, është më decidiv. PTK i është shitur konsorciumit Aksosën Najafi, por kontrata me të nuk është nënshkruar ende.